Cakrani është një ndër njësitë administrative më të rëndësishme të Bashkisë së Fierit, por më tepër një ndër 100 fshatrat e përzgjedhur pikërisht nga projekti që mban të njëjtin emër. Qendra e Cakranit sot paraqitet në këtë gjendje. E ndërsa ky është Cakrani sot, një tjetër pamje pritet të ketë brenda një kohe të shkurtër. Tashmë Bashkia e Fierit ka hartuar projektin përkatës për rilindjen e kësaj qendre, e cila do të jetë shumë herë më funksionale e mbi të gjitha një qendër që të ofron gjithçka. Ndërtimi një shëtitoreje, vendosja e ndriçimit dhe mjediseve shlodhëse, shtimi i gjelbërimit e të tjerë, në të gjithë të sipërfaqe, pritet të ndryshoj brenda një kohe të shkurtër këtë mjedis. Projekti është prezantuar nga kreu i Bashkisë së Fierit Armando Subashi në faqen e tij në Facebook, ndërsa është diskutuar me banorët edhe gjatë takimeve që ky i fundit ka pasur me ta gjatë gjithë kësaj periudhe. Qendra e Cakranit nuk është e vetmja që pritet të ndërtohet gjatë kësaj kohe, po nga kryebashkiaku Subashi pak kohë më parë u bë me dije se edhe Libofsha do të ketë një qendër të re, projekti së cilës është prezantuar tashmë edhe për qytetarët.